Ministri i drejtësis Juli Manjani ka reaguar ndaj deklaratave të Ministri Tahiri dhe Ministre Skodeli pas propozimit të ti për të nëzjerë në teren gjandarmërin në luftën kundër mbjeljes dhe trafikimit të hashashit. E fundit që që kisha menduar dhe ende mendoj, është të bëj polemika publike me kolegot ministra. Qeveri është një institucion kushtetua si rëndësishëm që e bëzohet në liqëmëri, kolegialitet, përgjesi, solidaritet, por edhe koefidencialitet. Shkruan Manjani në Facebooku thekson se lufta anti-kanabis është sot më seriozja. Si pas Manjanit, lufta kundër këti fenomeni duhet mbyllur tani, pasi do të jetë shumë vonë nëse reagohet me vones. Tani është momenti të është farusim fare në hashashit, sepse në duhet krahu i punës për ekonomin e liqsh komptare. Ekonomia nuk zhvillohet do të nëse krahu i punës i oshet të dalë partizan nga ekonomia raskapitës e hashashit. Si pas ministri duhet të ndalohet fare e hashashit, por edhe rekrutimin e ushtarve që ruajnë parcelat e palishme dhe bosot e tyre që kërconojnë sigurin ton publike. Ministri Manjani ka këthyrë një përgjë dhe propozimit të Ministri Tahiri për ashpërsimin e ligjit ndaj trafikantëve të drogës. Si pas ti, ligjet nuk janë penges, sepse nuk ka ligj që mbron kultivuesit e as trafikantin dhe se ligjin ndreqet shumë më mirë kur zbatohet mirë. Nuk dua të hyj as pak në garën e propozimeve publike të projektligjeve sepse unë nuk jam në garë më askënd për të bërë detyrën time. Por për kuriozitetin tuaj, që në prill të këtij viti kam depozituar në qeveri projektin për ndryshimin në kodin penal. Ky projekt është aty në qeveri në pritje për miratim. Edhe njëher, një herë, o tani o kurmë.